بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ونسألك اللهم صدق والإخلاص في القول والعمل. Të gjitha lavdet dhe lavdrimet dhe falëndrimet me madhërimi përkasin Allahu Zotit e Aleminit. Atë e falëndërojmë për ti, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Tek Allahu kërkojmë shtrihim nga e keqja e punëve tona dhe nga ligësia e vetëve tona. Atë që Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush ta lafis prej saj. Atë që Allahu e largoi dhe humbi nga rruga e drejtë nuk ka kush ta udhëzoi përpas tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk e të adhuruar tjetër me të drejtë dhe me meritur posa Allahut i vetëm dhe i pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Ai është krijesa më fisnike, është më i përzgjedhur prej njerëzimit. Mbi të qoftë lëvdata shumë në shpëtimin e madh i Allahut, mbi familjarët e tij, mbi gratë e tij devotshme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata që pasojnë rrugën e tij me përpikmëri dhe gjurmët e tij me devotshmëri deri në ditën e llogarisë. Zoti ynë nuk ka dituri përposa saj që ti na ke mësuar ne, për të ti e gjithë dituri edhe i përshosur në urtësi. Po Allah, të kërkojmë diturit dobishme, furnizim të pastër edhe vepra të pranuara, edhe aty të kërkojmë sinqeritet në fjalë edhe në vepra. Amin. Në mësimin e kaluar, pra jemi duke folur për anulusit e islamit, folëm për anulusin e shtatë që ishte magjia dhe prej sa ishte al-atfu wa sarfu, pra magji lidhse, bashkuese apo ndarse mes njerëzve, dhe folëm pra për gjykimin e magjisë dhe të magjistarit dhe të saj vepre, pra kush e mëson atë apo e zbaton atë, ai është kafir edhe ndëshkimi që meriton në shëriatin islam. Do të vazhdojmë në mësimin e sotëm me lejnë Allah dhe me ndihmën dhe sukses për ti, me anulusin e 8. Thot autori Allah më shiroft, e naqidu thamin, anulusi i 8, wa hua mudhaharatu l-mushrikin wa muawenatuhum ale l-muslimin. Është mbështetja, pra të mbështetësh i dhujtarët dhe të ndihmosh ata kundra muslimanve. O të delilu, qaulu ta'ala, dhe argument për tërsh fjellë Allah lërësuar, i cili thot, në këta jetë në surën Al-Ma'idah, jetë nëmër 5, thot, wa me jetawellahum minkum, fa innahum minhum, inna Allah la jehdi l'kaumët dhalimin. Dhe i cili prej jush i miqëson ata prej dhujtarët, pa dyshim sa i është prej tyre, për tëtë Allahu nuk e udhëzon popullin zullum qarë. Thotë Shihu Ahmed al-Nejmi Allah Mshirof në komentin pra dhe sjarimin e këtia në lusi, thotë Mene anë el mushikine, el kafirine, el jahuda, el nasara, el muslimin, fa hadha ju addu kafiran. A i cili ndihmon i dhujtarët, pra mushrikët, jo besimtarët, jahudët, nasarët, atë kristerët, kundra muslimanve, me këtë gjë ky konsiderohet kafir, jo besimtar, u ameluhu kufrsh, dhe kjo puna e ti, pra vepra ti është kufrsh, sepse mbështetja e idhujtarëve dhe ndihmesa e tyre kundra muslimanve është argument për miqësimin e tyre përveç muslimanve. Pra ky e ka lënë miqësimin e muslimanët dhe ka miqësuar jo besimtarët. Fërshirë vë të welli delilun ala me habbeti milleti me lëkufrija wa i thari halet islam. Dhe miqësimi që ky robi ka bërë idhujtarëve të çdo lloj është argument se ai e do fenë tyre të kufrit dhe je përparësi dhe përpara pëlqen ato përpara islamit.
Dhe s'ka dyshim se kjo gjë është kufër, i cili pra obligon daljen nga feja islame, tek Allahu kërkojmë shtrim dhe mbrojtje prej kësaj. Dhe nuk është për qëllim të shiku, misimi i rujtarve dhe jo besimtarve, bashkëpunimi në ndihmesa me ta në diçka që vetë islami e ka ndaluar, edhe e ka bërë atë haram, edhe jep shehu disa shembuj. A kujdes të për ndalimit e kësaj dhe kësaj. Thot, dhe mbi këtë mesele, mbi këtë çështje të shiku, kam shkruar disa letra dhe disa fetva, në të cilat kam dhënë sqarim dhe shtjellim, thot. Kjo ose sepse disa prej njerëzve e kanë bërë bashkëpunimin me grupe njerëzish prej besimtarve, për shembull në pengimin dhe luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit, të cilin e ka ndaluar Allahu dhe dërguar i tij, e kanë bërë këtë gjë kufër dhe rrit dhe dezertim nga feja. Të bashkëpunosh me njerëzit në shpëtimin e jetëve të pafajshme, pra terroristat që vënë bomba vend e pa vend. Dhe thot, wal haqqu alladhi yajibu al-masiru ilayhi, pra haku e vërteta që ne duhet esim në të dhët, është se nëse na bëhet një ofertë, na ofrohet një nga i grup për jo besimtarve, që të bashkëpunojmë me ta, si për shembull, të bashkëpunojmë në diçka të cilën Islami e ndalon atë, dhe urdhëron që të luftohet ajo, dhe e pengon atë, atë ne lejohet ta bëjmë një gjë të tillë. Edhe si pas e shihu, që do të dëgjojmë shembuj. Pra nëse na propozohet dhe na ofrohet që të pengojmë dhe të luftojmë imoralitetin, zina, apo na ofrohet bashkëpunim që të luftojmë çfarë ekstremizmin dhe terrorizmin, të luftojmë ata që vendosin bomba dhe shpërthejnë dhe vrasin njerëz të pafajshëm, gjë që ka marrë profet disa prej muslimanëve dhe kanë afrim tek Allahu, kjo është haram. Dhe pretendoj se ky është adhurim. U themi atyre që na kanë bërë ofertën, edhe nëse janë besimtar, po bashkunoj me ju. Me ndalu alkoolin, me ndalu dalesa. Që janë këta gej, pra me luftu këto lidhjet me disë gjinive, me luftu drogën, prostitucionin, bashkunoj me ta. Dhe kjo kamatën, pa drejtsin që u bët njerëzve, dhe kjo thot nuk hyn pra tek misimi me besimtarët. Për shumë të sjeku, nëse një grup për jo besimtarëve, se një shumë tjetër të kundër, na ofrojnë bashkëpunim për të penguar hijabin, për ambulesën islame, për të cilën ka urdhëruar Allahu me të, apo të luftojnë mjekrat dhe mjekroshat, për cilën Allahu ka urdhruar që mjekrat pra të zgjedhen dhe ndryshohen nga besimtarët e tij, apo diçka të ngjashme prej simboleve islame, apo nëse i grup të kërkon prej nesh që të bashkëpunojmë me ta kundra muslimanëve, atëherë kjo pa dyshim është ajo që nuk lejohet absolutisht për ne. Për kundrazi, ai që e vepron këtë dhe bashkëpunon dhe i ndihmon ata thot në këtë vepër, dhe i mbështet ata, i tilli është miqësuar, pra i ka marrë ata për miq, pra i ftar të kufrit, dhe po bashkëpunon me ta kundra muslimanëve. Atëre ky është një lloj prej llojeve të rritjes. Pra bën shiku ndalimin. Kush është misimi ndaluar haram që zgjen nga feja? Dhe kush është bashkëpunimi i lejuar që dhe Islami më tonë e lejon dhe të nxit dhe kesh problem në ta. Pra me bën ndalimin me disë bashkëpunimi dhe një mesë së ndaluar dhe haram që dhe nga feja dhe asaj të lejuarës. Gjithashtu për shumë të i qështje tjetër të asjeroj, e kam gjuar nga Shekë Suleman Ruheli, i cili thot ti misosh qafirat për fenet tyre, kjo është kufër. Ama ti misosh ata se ke interes dynjaje për dynjane tyre me fitonaj post, në i përfitim material, kjo është haram, por nuk nxjerr nga feja. Pra ti e urren fenë tyre,
Por si i mbështet ata, edhe ke simpati për ta dhe i do ata, pse se të kanë vendosur të i post caktuar, të japin një rrog, të japin, ke përfitime materiale prej tyre, atëre kjo është haram, por nuk të nxjerr nga fe. Pra ky është anulusi i tetë, qartë? Anulusi i nëntë, thot autori, Bashir Islam Muhammed ibn Abdulwahab al-Amshiroft, thot meni e teka dhe enne ba dhe nësi i esauhu l-khuruj, anë shërijet i Muhammed s.a.sallem, këme vësa'a el-Khadir el-Khurujë me shërijet i Musa a.s. Fa hua kafir. Kush beson dhe ka bindjen se dikujt prej njerëzve i lejohet që të dali nga shërijet i Muhammed s.a.s. si që lejua Khidrit ose el-Khadir a.s. të dali nga shërijet i Musa a.s. i tildhi është kafir. Bazuar në fenë Allah nërsua që thot wa me jebe teghi i gajra l-Islami dinen, fa le ju këbële minë. O bërë fil akhirat i minë l-Khasiri. Dhe aji cili kërkon fe tjetër që të afrot me të të këllahu përvesh Islamit, kurse si ajo nuk do të pranohet për ti, edhe në bodën tjetër, aji do tjetë për të humburve edhe të shkaturuarve. Pra kjo e jetë jenë në surën El Imran, edhe 85. Themë të fshihu, Ahmed Nejmi, në dhamë shiroft, të të vërtet shëriat i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është një shëriat am, është pra është i përgjithshëm, pra i përfshin të gjitha krijesat, njerëzit dhe xhinat, për të gjithë banorët e tokës, për njerëzit e tyre dhe për xhinat e tyre. Thotë Allahu Teala, qul ya ayyuha an-nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ardi, fund ayatit. Thotë Allahu lartësuar në të ajetën surët El Araf, pra ta që mbajnë shënim, ajeti 158, thotë, thuaj, o Muhammed, o ju njerës, vërtet unë jam i dërguar i Allahut, për të gjithë ju, ose tek të gjithë ju. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e gjatë që përcjell Buhariu dhe Muslimi, nga Jabir ibn Abdillah, isha dhe ta hadithin të gjatë dhe ta sëllim në fund të mësimit, por Shiku sjell është shahet pra argumentin nga ky hadith, thot dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thon u'titu khamsan lam yu'tahun ahadun qabli wa minha wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumi khasa wa bu'ithu ila an-nasi amma. Me janë dhën 5 cilësi ose 5 gjëra që nuk janë dhën askujt tjetër përpos meje, dhe thot çdo pejgamber dërgoi tek populli i tij në veçanti, dhe unë jam dërguar për të gjithë njerëzit në tërësi, për pa për jashtë. Thotë shehu, Allahu mëshiroft, thotë, fa rubbama anna ba'da al-juhali a'taqidu jawaz al-khuruji an shariati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta ka ndonjë ignorant ose disa ignorant, të cilët besojnë dhe janë të bindur se i lejohet dikujt që të dalë nga shariati, pra nga feja, nga gjykimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Siç ndodhi me Khidrin ose el-Khadir, në kohën e Musait alayhis salam, dimë historinë që ka në surën Kehf, pra i cili doli nga shariati i Musa alayhis salam. U themi se me dërgesën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe me shëriatin e ti, nuk i lejohet askujt absolutisht që të dali nga shëriati i ti. Dhe sa i cili e pason atë dhe pranon fen me të cilin a jerdi shfar, i tili i shputon. E a i që e kundërshton, refuzon dhe thot që unë po gjykoj me shëriatin e Isait, apo të Musait, apo kam i shëriat tjetër, apo kam i tarikat tjetër, i tili i shfar, është i shkatëruar, është i humbur, dhe nuk i shpëton pra dëshkime laut qoftë në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe ai cili pretendon daljen ose lirin dhe të drejtën e daljes nga shariati i ti, dhe pretendon të gjë disa prej sufistave ekstremist, i tili kështërot kafir dhe dezertues nga shariati i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kemi parasysh që ka prej ekstremistave, sufistave ekstrem, që falen, pastaj e lën namazin. I thot, falen, jo,
unë kam arritur jakinin, kam arritur një gradë të lartë, bindje, ose kam arritur hakikatin, të vërtetën, ose unë s'kam nevoj që të marrë hadithet nga sahabët të vinën, nga Bukhariu, nga muslimi me radhë, mua më vinën hadithet drejt për drejt nga Zoti Botra. A i sa ka prej tyre, sufista ekstremisë, që thonë, haddethe një kalbi an rabbi, në transmiton zemra ime nga Zoti im. Për ta s'ka nevoj për transmitime hadithet, s'ka nevoj për zinxhirin e transmitimit derke për janë e selam, në mërë e Gjibrit, në Allah s.w.t. Dhe i thot dikush nga muslimanët e hershëm, i thot një imami që ka qenë, e kanë pas marë për imam dhe për veli këta sufistat, por se a i alhamdulillah dhe më thonë, u dëzua dhe i braktisi dhe më thonë të dëvimet e tyre edhe u dëzua në Ehlsunul Gjemaa, pra në akidhën e selefëve, i thot, të filani, thot, o imami, thot, ka njerës që pretendoni, thot, se kanë rënë dhe janë shliruar në obligimet fetare se ata kanë arritur. U thot, por, birë, kanë arritur, por kanë arritur në zjarë. Allahu lërsuar, thot, ua, abud, rabbeke, hatta jeti, e kelli, jakili, thot, Muhammed e Selam, thot, dhe ti adhuroje zotin tënë, deri sa të vi ty e sigurta. Kush është? El jakin është vdekja. Qa është e sigur në të dyja? Është vdekja. Pastaj dhe ngjallë e xheneti dhe zeri. Këto janë të sigurta. Pra i qartë ky anulues, ndoshta tek ne nuk kanë arritur, do më thonë, psikopat të tilë dhe ignorant të tilë, por se në botën arabe ka të tilë. Që nuk falen, nuk agjurojnë, nuk ka vese ka, nuk për haqën. I thua, ajde të falim namaz, thot, bere shikun, thot, se shikun për falet mek. Shumë aji është në Palestina, apo është Senegal, apo është këtë juni dhe tjetër. I thu, u thiri ka vetë, i thu i shikun, do vidë o falet me ne, thot, lërë lërë se për falet qave. Ose, u thot, o shikun, do vish me neve, thot, se kemi një vend, dhe më thënë, bosh në nuktim për në qave, thot, ati do më gjeni, thot, orbir. Pra këta janë, këta sufistat ekstremist që pretendojnë se bëjnë çfarë, bëjnë, domethënë, bëjnë karamete, bëjnë gjëra të jashtëzakonshme, sepse ata domethënë janë të lidhur drejt për drejt me Zotin e botrave, subhanahu wa taala, dhe se pra çfarë janë shliruar dhe kanë rënë domethënë nga ata obligimet fetare. Anulusi i 10 dhe i fundit i këtij libri është çfarë al-i'radu an dinillahi taala la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Pra, braktisja dhe këfimi i shpinës fesë Allahu subhanahu wa ta'ala, asë mëson atë dhe asë punon me të. Dhe argument për të është fjala Allahu lartësuar e cili thot, o men adhlamu mimmen dhukira bi ajati rabbihi thumma a'radha anha, inna min el mujrimin e muntëqimun. Për të Allahu lartësuar e të ajet në surën sejde, ajeti 23, thot, e kush është më zulumqar, se sa i që përkujtohet mbi ajetet e Zotit ti e më pas ai u kthen shpinë nga tyre. Pa dyshim se mbi kriminalat, thot Allahu, ne do të hakmerim. Thot Sheikh Ahmed al-Nejmi, Allahu mëshiroft, wa aqul, dhe unë them, thot, vërtet, braktisja dhe kthimi i shpinës fes Allahu subhanahu wa taala, mos mësimi i saj, mos puna me të, mos punimi me të, edhe nëse i paraqitet atij çfarë, a i nuk e thot shahadeti me gjonë e ti, ose nuk e mëson atë i thot, ajde të mësoj më fjallin la ila ila kuptimin e saj, shtylla dhe saj, kushtë dhe saj, në lusë dhe saj, jo, jo, s'kam nevojnë. Pra refuzon, nuk pranon që ti, qëfar të ta përkujtosh me këto gjëra. I thuaj dhe të mësën fjallën le, i le dhe kuptimin e saj, shtyllat, kushtet, që mos biesh në ndojit nga anulusit e saj, dhe të dalësh nga feja, dezertosh, shkatrosh, pra i shfar, këthen shpinën dhe bëhet arogant dhe kukfort dhe mëndi math, edhe pse a i shfar mund të ketëron në ndojit prej anulusve të islamit, si që është adhurimi i aurijeve, apo e gjen njëri të tjilë, që nga ignoranca shfar, shkon të ke magjistarët, shkon të ka taj që ledzojnë yjet, të astrologët,
apo e gjenë që bën tawaf ke varet, kjo sigurisht që do të bëhet nishman një ditë, por ndoshta do të jetë vonë. Apo dikush çfarë privohet, pra thotë nuk duhet ta kryej namazin, të cilin Allahu e ka urdhëruar. Dhe namazi është shtyllë e Islamit. Pra shkollona mbajtës e Islamit. Pra ky është çfarë braktisje, braktisje edhe kthim shpine fesë Allahu subhanahu wa taala dhe bazave të fesë me të cilat pra pamësimin e cilat dhe zbatimin e cilat njëri nuk është mësliman as pak, vedhëm se me pranimin e tyre dhe me punën me to edhe me mësimin dhe me zbatimin e tyre dhe me ftesën pra në to, Allah në rujt nga një situatë tillë. Pra i cili i këthen shpinën këtyre bazave, fjales la ilela namazit, auditoris, dobishme, dhe refuzon që ti pranoj ato, dhe refuzon që ti mësoj ato, dhe refuzon që të punoj me to, i tili është kefesh, qëfar është jo besimtar, dhe mos besimi ti që e të kufër, e li arad, kufri i braktisjes dhe i kundërshtimit dhe i krimit të shpinës Allah në rutë. Duke u shpjeguar së shiku, pra, me informacionin se këthimi shpinës ndahet në dy loje, ali arat, e në pasimu, i në kismej. Pra, refuzimi dhe këthimi shpinës fes, mund të jetë el kulli dhe el gjusi, mund të jetë i plot, total, dhe mund të jetë i pjesë shumë. Edhe ka dalim mes të dyve. Refuzimi dhe këthimi i totalisht fes, është a i që i këthen shpinën bazave të fes, themeleve të saj, shtyllave të saj, si që të amë pranë pa, asem pësën fjallë la ila illa, me gjithë ka e përfshirë kuptimin, shtyllat, kushtet, në lusit, asem pësën namazin, ase fa namazin, ase gjirimin, ase kadin, ase haqin. Dhe gjenë që kjo përpën kufrijetet, therë kafsh për të këtjerë për sallahu, bërën të wafë ke varët, u lutët të vdekurve, shkon ke magjistarët, shkon ke astrologët, shkon ke falxorët, pra ignorantë, edhe ka rëndë, dhe më thënë, në anulluës të islamit. Themi, ky lloj personi, çfarë, ky është kafir dhe është obligim me i botë të këfir. Ndërsa, lloj dytë të të shiku që quhet el i'rad, el juz'i, ku bien shumë prej muslimanëve ignorant, fatkesis në ignorancë atyre, çfarë është? Është këthimi i shpinës dhe mosbatimi i disa regullave dhe çështjeve dytësore të fesë, dhe mos punimi me to, si për shembull ai që ruan mjekrën, Allah na rujt, apo e lëshon rrobën në nyjen e këmbës, i sqarohet që, po përmendim se men, asbara izarahu tahtë el kabejn, fa hua fin nara, i që lëshon robën nën zogën, pra nën njën e këmës është në zjarë, e hadithet të këtiloj, pra i që ruan mekën e ti, apo e lëshon, ba edhe mbasi përkujtohet, se mund tjetë njëra, nësa nuk i di këto argumente, apo i që lëshon robën e ti nën njën e këmës, apo groja e cila privohet nga i gjabi, gratë që nuk mullohen me i gjabë, të smullohen, zvishabë, nuk e bëj i gjabi. E pranon obligueshmërimin e xhabit, por se nuk unë zhmullon. Unë do falem, por nuk mbulon. Jam musliman, por nuk mbulon. Allahu na rujt. Apo të ngjashëm me këto, thotë shehu, ky quhet çfarë? Pra kthim i pjesën fes Allahu subhanahu wa taala dhe ky nuk obligon kufrin. Por se është fisk. Çfarë është fisku? El khuruju an ta'ati Allah. Ana bela. Ky është mosbindje dhe dalje nga bindja ka shi Allah s.w.t. Po është e pjesë. Dhe nuk e bëjnë qafirë, thot një person të tim, vetëm se khawarijët dhe al-mu'tezile. Këtë e në gjunajet të mdhaja. Mos të veshë shi gjabin, të ruash mjekrën, sepse për rojgjën e mjekrës, kanë ardhur, pra kanë ardhur tekste. Nga për jemre selam. Pra, një njëri të tjilë që i këthem, shpinën pjesërisht pra këtyre regullave që dëgjuam, pra jo bazave të fesë, por çështjeve
kishuar faraje, pra dëgzimeve të thes, jo dyshore, u shpreha pa çështje gjykime që dëgzojnë, domethënë nga bazat e thes. Një njerëz të tillë konsiderojnë se afrohet vetëm se Havarizë dhe El Mu'tezile. Ndërsa xhumhur, pra pjesa dërmuese e muslimanëve dhe njerëzit e tjerë sunetit çfarë nuk i bëjnë takfir pra një personi të tillë. Gjithsesi kjo nuk do të thotë që lejohet kjo gjë. Por se ka dallim në disa fiqi që quhet al-i'rad al-kulli dhe al-i'rad al-juz'i. Pra kthimi totalisht shpinën fes dhe kthimi i pjesëm pra çdo lloj fistu që bën robi, pra që çdo lloj kundërshtimi të urdhrit të Allahut subhanuhu teala shfa, pra ka nasib ka pjesë dhe hise në këtë al-i'rad al-juz'i, pra në kthimin e pjesëm fes Allahut subhanuhu teala sigurisht që është i kështënuar me ndëshkimin dhe me dërimin Allahu Shpëtara. Por se dalon në më thënë në gjykim nga këthimi totalisht fesë shpinën. Dhe thotë që i huaj përmend në më thënë me që dolem ke e radi dhe të kufri, thotë djetarët e kanë ndarë dhe kategorizuar thotë kufrin që të nxjerrë thotë nga islami në katër, pra në katër lloje, apo katër ndarje. Dhe do të vi, inshallah, thot, sqerimi i tyre në kapitujt në vijim, në këtë libër, inshallah, ta'ala, në basë, në më thëmë, 20 e kusur faqesh, rëndësishme, këto 4 kategorit të kufri, të shiku janë, i pari, kjo që po flasim tani, kufor e li arad, pra kufri, kundërshtimi dhe i kimi shpinës fes, Allah, së ta'ala, i dytë që e kufru e të këdhib, kufri përgjështrimit, si që është kufri i, jo besimtarëve Kurejsh, e Buxhehlit me shok. Lloji i tretë është kufr el-inad, pra kufri i kundërshtimit, i kokëforësisë, i arrogancës, i mendimasisë, siç ishte kufri i Iblisit. Dhe i faraonit dhe i popullit i Hamanit, Karunit. Thotë Allahu Teala për ta, "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa 'uluwa." Thotë ata e kundështuan dhe refuzuan atë, edhe pse ishin të bindur, edhe në vetvete dhe tyre shfarë refuzuan, dhulmen wa ulua, me padrejtësi dhe me ulua, pra, e mbani vete me të lartë dhe ishin arrogant dhe mandjem dhejnë. Kush ishte ky? Pra tham ishte Iblisi, alaihi lanetullah, faraoni, hamani, karuni dhe gjithë ata, që janë pra të lojë të tyre. Lojë i katërt i kufrit të shiku është kufru e shirki billah. Kufri i shirkut. A i që bën shirk, pra shirku është dhe kufr. Kushtë kufri e do më sëshmërisht është dhe shirk. A i cili beson se Allahu ka ortak, apo i cili beson se uliat, pra miqtë dhe dashët Allahut, ka një pozit të lartë të këllahu subhanahu wa ta'ala, ndaj i merë ata për ndërmjetësa, i adhuron ata dhe u lutet atyre për të gjitha. Kjo është pretendimi kot, dhe jo vetëm që është i kot, po se është kufër dhe shirkë. Shiku pasaj përmenë, thotë, saj përket kufrit të nifakut, pra nifaku e li etikadi, nifaku në bindje, në besim, ka për djetarë dhe se kështëron e të lojtë të pes të kufrit, për e tyre shirë ishtë Muhammed ibn Ibrahim, thotë shiku, ky bën pjesë të kufri i të këdhibit, i përgjështrimit. Se? Sepse hipokriti, qfar? Shfaq islamin, por se fshe, të këdhibit, këdhib, gjështrën. Pra shfaq islamin dukshëm, që shtoj nga shpata e muslimanëve dhe të profitoj nga të mirat materiale e se dynjaje me ta, pra ha me tapi me ta mërë pjesë nga plashka lupëse me rafë, por se shfara ishtë, është këtë dhebë, është gjështarë. Pra, këto ishin 4 lojet e kufrit. Pastaj e përmbyllë shirë listan Muhammed ibn Ibrahim për të të vazhdojmë me shalam simin e arshëm, të sjerojmë shkurtimisht, përmbylljen e kësaj broshurë, ose kësaj pjesët e librit, ku thotë shihu, thotë, wa la farqa fi gjemi i hedhi në waqidi, nuk ka dalim, në të gjitha këto anulues, bejnë el hezili, wal gjadi, wal khaith, disa ti që bën shaka, apo ka seriozisht, apo është i friksuar. Illa lë mukrah, përveç ati që është i detyruar. O kulluha minadhe me ma jekunu khataran,
Dhe të gjitha këto janë tepër të rrezikshme, ekstremistë të rrezikshme, u aktheru ma jekunu u kuan, dhe mësë shumë të që ndodhin pra dhe që egzistojnë, dhe më thënë, në botën islamë e sot, fe jem bëgjili lë muslimi e një të allem e ha, o i hëdër ha, dhe e ka dhe tyrë dhe obligim shdo musliman që ti mësër ato dhe të ruët prej tyre. U e khafa min ha, ale nefsihi, në audhu billahi min mojibati, gëdhabihi, valimi, iqabihi. Dhe ti friksohet atyre për vetën e ti, të ka Allah të kështë të him nga ato gjera që bëjnë obligim zemërimin e ti edhe ndërshkimin e ti të dhemshëm, amin. Pra me kaj që mbëllim, lusëm Allah të bëjt dobi me këto që dëgjuam dhe të nabi për atyre që dëgjojnë fjale dhe pasoj më të mirat. Wa akhru da'wanan, alhamdulillahi, rabbil alamin, wa sallallahu sallam, wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain, wa barak Allah fikum.